Në kundërshtim me çfarë dëgjuam nga kryetari i Partisë Socialiste, unë dua të siguroj gjithë opinionin publik se në fakt nga kjo iniciativë nuk mund të përfitojnë ata që kanë bërë kontraband. Të ardhurat e atyre nuk mund të legalizohen. Madje nuk ka qenë asnjëherë në plan të qeverisë shqiptare, nuk është paraqitur asnjëherë asnjë draft që diçka të tillë të jetë e përfshirë. Nga ana tjetër, në shtesë të kësaj, dua gjithashtu të siguroj shqiptarët se nga kjo amnisti penale, por jo vetëm nga amnistia penale, por edhe nga procesi i faljes së detyrimeve buxhetore, doganore dhe tatimore, si dhe nga legalizimi i shumave në të holla, nuk do të mund të përfitojnë as zyrtarët dhe personat që kanë detyrimin për deklarim të pasurisë, kur ky projekt ligj së shpejti të miratohet nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Atyre do të falen të gjithë detyrimet tatimore, doganore, të papaguara deri në fund të dhjetorit 2010. Qytetarët shqiptarë, ata që jetojnë këtu, apo emigrantët, do kenë mundësi që kundrejt një tarife prej 3%, që është dy herë më vogël se tarifa që do të marrin nga interesi bankar, do të mund pra të legalizojnë kapitalet e tyre shumë.